Rishet e shiut të ditëve të fundit duket se i kanë dhënë fund sezonit veror për këtë vit, i cili u kushtëzua nga COVID-19. Ndërkaq, kanë kaluar 10 muaj nga tërmeti i fundëtorit i vitit të kaluar. Këto dy momente kanë ndikuar ndjeshëm në zhvillimin ekonomik të vendit, por edhe në mënyrën se si kanë funksionuar subjektet tregtare, veçanërisht në Durrës. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë së qytetit bregdetar, Albani Steri, e cilëson gjendjen aktuale të biznesit të vështirë. Ne presim që të ketë një shtim të numrit të papunëve, veçanërisht në sektorin fason, shprehet ai. Ndërkohë, rënja fuqisë blerëse ka ndikuar negativisht, duke çuar drejt falimentimit një numër të lartë biznesesh. Gjendja aktuale e biznesit në Durrës është e vështirë, që ta përkufizojmë me një fjali. Sezoni veror pati një prurje për te, po themi, katastrofës që mund të mendohej. Më shumë ndima ishte nga turistët që erdhën nga Kosova dhe nga Maqedonia, po edhe një pjesë e turistëve që erdhën me chartera, sidomos në muajin gusht. Muajin gusht pati një rritje, po themi, të prurjeve të turistëve dhe sezoni turistik arriti në një mas 30% të xhiros, po themi, sezonale që ka bërë në vitet e tjera dhe në një farë mënyre mori një notë të vogël kaluse, por është e pamjaftueshme. Do të thonë periudha më e vështirë fillon tani, sepse shumica e këtyre bizneseve kanë mbyllur, apo po themi kanë reduktuar në mënyrë drastike numrin e punëmarrësve dhe po vjet re një shtim të numrit të papunëve. Ne presim fatkesisht që të ketë një shtim të numrit të papunëve edhe për sa i përket sektorit fason, për shkak të ndryshimit të sezonit të prodhimit të veshjeve, dhe mendohet që ka do ketë mangësi në porositë për te, më dhënë, pjesës perëndimore të porositësve, të cilët po pasqyrojnë, po themi, uljen e kërkesës nga konsumatorët në vendet e Bashkimit Evropian. Në afat mesëm, po themi, kjo do të ndihet në aspektin e uljes së prodhimit, dhe përrjedhoj edhe në shtimin e numrit të papunëve. Kjo është situata aktualisht, sidomos bizneset e vogla e kanë ndjerë më shumë këtë pjesën e krizës, sepse ka pasur një në tre bizneset është i mbyllur apo i falimentuar pas goditjes së dyfisht të tërmetit edhe të Covidit, tani po ndihet, të me thënë, realisht një ullje numrit të bizneseve dhe ne mendojmë që nëse do të ketë shtim të numrit të infektuarve, besojmë që edhe në bas fundit të vitit, që mbyllet, po themi, viti, kalendarit viti i taksave, që biznesi kanë paguar atë taksës dhe mos të voglat, do të ketë një pjesë tjetër të bizneseve që do të mund të mbyllen. Kjo situatë për te i kësaj, të më thëmë, ka një tem tjetër që është edhe më shqetësuese, sepse ka rënë fuqia blerëse e konsumatorve dhe kjo ka shkaktuar ullje të gjirove të bizneseve dhe kjo vjetër e masivisht. Mbi 70% të bizneseve në këtë periudhën, po themi, në nëmujorin e partë të 2020-ës kanë ullje të gjirove dhe përrjedhoj kjo do të shkaktoj thash gjitha to masa, do të restrukturohen bizneset të mëdha dhe një pjesë e mire bizneset vogla, po falimentojnë dhe do të falimentojnë. Drejtuesi i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës e vë theksin te një fenomen shqetësues me të cilin po përballen kohë të fundit bizneset e mëdha, veçanërisht ato përgjatë autostradës Tiranë-Durrës, të zonës së Kënetës dhe Katundit të Ri. Grabitjet me dhunë gjatë natës, ndërsa deri tani asnjë keqbërës nuk është ndaluar nga policia. Për këtë arsye, zoti Steri kërkon më shumë vëmendje nga institucionet përgjegjëse. Pasojat tjera pastaj që ne e shikojmë me vend dhe i bëjmë thirrje sidomos organeve lizbatuese të rendit, po vjet re një fenomen në Durrës që është shumë i vështirë. Po ka grabitje në bizneset të mëdha, sidomos në aksin e autostradës Tiranë-Durrës dhe në bizneset të mëdha të zonës industriale që kap zonën e Kënetës dhe zonën e Katundit të Ri, po ka grabitje me dhunë natën të bizneseve dhe
Kjo u bë gati 2-3 muaj, po themi që policia nuk po arrin dot t'i kapi me çfarë po shikojmë, kështu që ne përfitojmë nga rasti që t'i bëjmë një thirrje organeve të rendit që të ndërmarrin masa drastike me qëllim kapjen e këtyre keqbërësve, sepse kjo shkakton pasiguri tek bizneset, pasiguri po themi edhe tek ata investitorë që nesër pas nesër mund të duan të vinë, dhe situata e paqëndrueshme po themi për sa i përket rendit në këtë fushë nuk është se ndihmon po themi mbarvajtjen e biznesit. Kryetari i Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë të qytetit bregdetar komenton edhe dy lëvizjet e fundit të qeverisë shqiptare që kanë të bëjnë me lehtësimin e detyrimeve ndaj biznesit të vogël dhe me rritjen e pagës minimale. Për sa i përket heqjes së tatim fitimit të bizneseve me xhiro nga 5 deri në 14 milion, është ai tatimi 5% po themi, tatim fitimi, kjo është një mas edhe heqjes së TVSH-s për bizneset e vogla, në fashën deri në 10 milion lekë të reja. Kjo është një masë për të përshëndetur për vetë faktin, sepse ndikimi në buxhetin e shtetit, të ardhurave të hyrave në buxhetin e shtetit, nga kjo fashë ishte shumë i vogël, është 9%. Kështu që është qasje pozitive që qeveria më në fund po e shikon biznesin e vogël si biznes social. Dhe nuk është se është indikator, po themi, apo tregus i rritjes ekonomike, apo i shtimit të ardhurave në buxhet. Dhe kjo është një qasje pozitive, por ashtu siç ne gjykojmë dhe mendojmë që është e rëndësishme që siç ka, po themi, krizë për bizneset e vogla, ka krizë dhe për bizneset e mëdha, kështu që qeveria duhet të rishikojë paketën fiskale në total dhe grupin e taksave në total, me qëllim që të ketë një gërshetim dhe një ulje, po themi, dhe një frymarrje për bizneset edhe të mëdha, sepse janë ata që po mbajnë barrën e buxhetit sot, janë ata që po investojnë dhe po mbajnë lart, po themi, numrin e të punësuarve, pra aq sa është e mundur. Kështu që në këtë këndvështrim, rritjen e pagës minimale në logjikë ekonomike nuk shkon, sepse presupozohet që biznesi e rrit pagën vetë, pagën minimale, në momentin që ka rritje ekonomike. Por ne po diskutojmë që në vendin ton këtë vit, ulja recesioni ekonomik do tjetë ndoshta edhe me dy shifra. Jo më lartë, po dje Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikoi një ulje të vitit 2020 të ekonomisë, një rrudhje të ekonomisë me 7.5%, kështu që kjo deklaratë, se kjo ishte deklaratë, domethënë nëse në dy rastet e tjera ishin vendime, në këtë rast ishin deklaratë, ne mendojmë që duhet të jetë një deklaratë elektorale, po themi, që normalisht do të rrisi koston e biznesit dhe nuk është kjo mënyra. Nuk është kjo mënyra për të, po themi, për të shtuar të ardhurat për popullatën apo për shtuar fuqinë vlerëse, sepse kjo do të shkaktojë pasoja në disa biznese, sidomos në fashat më të dobta, në bizneset fason, domethënë sepse ata janë fasha më e goditur në këtë aspekt, të cilat zë kryesor në funksionimin e tyre kanë fuqinë punëtore, dhe në momentin që ti i rrit me 1% e caktuar dhe nga 26.000 dhe që është 30.000 pagën minimale, duhet i jepte një indikacion tjetër, po themi, që duhet i ulte një taks tjetër, ndoshta tatim fitimin me 2 apo 4%, po themi, me ulje 2 apo 4%, se këto ndoshta mund të jenë mundësitë e qeverisë aktualisht, dhe pastaj rritjen e pagës minimale me qëllim nxitjen e konsumit. Nuk është kjo mënyra. Ne mendojmë që reforma e qeverisë për sa i përket daljes nga kriza duhet të jenë të shumëllojshme, qoftë në aspektin e nxitjes së punësimit, që ka një vendim Këshillit të Ministrave për sa i përket pjesës së nxitjes së punësimit me qëllim hapjen e vendeve të reja të punës, por duhet të mbështeten dhe bizneset e reja apo dhe bizneset aktuale me qëllim te kalimin edhe kapërcimin e kësaj situate. Kështu që ne mendojmë që kjo deklarat duhet të shoqërohet dhe me kundërmasa të tjera që të ekuilibrohen, domethënë dhe me qëllim që biznesi mos ta ndjejë këtë barrë e cila mund të shkaktojë efektin e kundërt pastaj, se mund të shkaktojë inflacion apo mund të shkaktojë rritjen e numrit të papunëve. Buxheti i Bashkisë Durrës duhet të rishikohet,
thot Zoti Isteri, duke sqaruar se ndryshimet e bëra për ta çliruar biznesin nga disa detyrime nuk e cënojnë, por stafi duhet të jetë më i reduktuar, me qëllim që taksat që paguajnë subjektet tregtare të kthehen në shërbime. Nuk besoj që preket buxheti i Bashkisë Durrës. Ne mendojmë që buxheti i Bashkisë Durrës duhet të rishikohet në aspektin qoftë të taksave, qoftë në aspektin e menaxhimit. Ne nuk dorse kërkojmë të hyjmë në aspektet e menaxhimit të personelit, po themi, por kuptohet që bashkia duhet të ketë një staf më të reduktuar dhe më të mirë ekonomisur, po themi, me qëllim që këto taksa që bizneset më së shumë t'i paguajnë, të mund t'i rikthehen atyre në shërbime dhe të mos rikthehen në paga dhe në rroga, po themi, për të kënaqur orekset elektorale të partive politike. Në të njëjtën kohë, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës e vë theksin te domosdoshmëria e bashkëpunimit dhe transparencës së autoritetit vendor me këtë institucion. Kjo është një qasje tjetër, po themi, apo një kërkes tjetër që ne kemi, ne kërkojmë bashkëpunim në këtë aspekt dhe transparencë në hartimin e këtyre politikave dhe jo masa të shpejta, po themi, që nuk i shërben ekonomisë dhe nuk i shërben biznesit në rastin konkret. Ne duhet kuptojmë që një përqindje të lartë të buxhetit të Bashkisë Durrës e mbajnë bizneset, të cilat me thënë të drejtën nuk është se marrin ndonjë shërbim të jashtëzakonshëm nga njësitë vendore dhe ne për këtë arsye kërkojmë një bashkëpunim dhe një dhe transparencë nga bashkia me qëllim hartimin e një projekti që dhe mund të shikojmë aty ku është e mundur, po themi, që të ulen ato taksa që mos kthehen në barr për biznesin apo po themi të shikojmë adresimin e problematikave dhe halleve që biznesi mund të ketë. Ne e themi këtë si grup interesi, të cilat mendojmë që duhet pyetemi për këto taksa që ne paguajmë dhe bashkia duhet t'japë llogari, po themi, ndaj këtyre grupeve interesit në lidhje me menaxhimin dhe mirë administrimin e këtyre fondeve. Qindra biznese në Bashkinë Durrës po përballen me vështirësi të shumta, të cilat kërkojnë vëmendjen e qeverisë për të mos i çuar ato drejt falimentimit, që do të përkthejë jo vetëm në të kurje të zhvillimit ekonomik, por në një numër të lartë të papunësh në familje dursake.